E kishim kolegën Teuta Buçi, ndërsa tani do të lidhemi me kolegën Arbana Qerimi, cila e ka ndjekur protestat që paralelisht janë zhvilluar me debatin që ka ndodhur në kuvend. Përshëndetje Arbana, më thuaj si është situata tani? Atje ku kishte incidente dhe gjuajtje drejt kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, mund të shihni se këtu protestuesit po e dëgjojnë debatin në brenda që po zhvillohet në kuvend, ndërkaq në mënyrë të qetë po e shprehin revoltën e tyre për dallim nga dje. Ndoshta është kjo për shkak se Ministria e Punove të Brendshme ka arrestuar 10 persona, por po ashtu edhe Ministri i Punove të Brendshme Oliver Spasovski ka apeluar deri tek protestuesit që të protestojnë në mënyrë të qetë. Po ashtu edhe kreu i partisë Evomro DPMNE-s Kristian Mickovski dje pati deklaruar se protestuesit duhet të protestojnë me mendje dhe jo me forcë. Tash për tash këto janë informacionet, mund të themi që ka shumë pak protestuas që kanë dalë në protest, për dallim nga ditëve të tjera ku kishte me qindra qytetar, shofim rreth 50 protestues që janë këtu para kuvendit, ndoshta do të shofim pak më vonë kur edhe kishin atë mbledhimin në ora 19:00 të protestuesve këtu para kuvendit. Një pjesë e protestuesve do të shtoj se ka qëndruar gjatë gjithë natës këtu para kuvendit me tenda. Për të parë se çfarë ka ndodhur me protestuesit që janë arrestuar, ta ndjekim kronikën e përgatitur. Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasovski sërish ju bëri thirrje qytetarëve që të protestojnë në mënyrë të qetë dhe demokratike. Ai siguron se policia edhe sot do të jetë angazhuar për ruajtjen e rendit dhe sigurisë së qytetarëve dhe objekteve shtetërore. Nëse dëshironi të shprehni të drejtën tuaj demokratike për protesta, ju bëj thirrje që të njëjtën ta bëni në mënyrë të përgjegjshme dhe paqësore. Ndërkohë, policia do të jetë në detyrë të ruajë së sigurisë së qytetarëve dhe objekteve shtetërore vitale me qëllim për të shmangur ngjarjet e pakëndshme. Edhe një herë ju bëj thirrje për përgjegjësi në momentet kyçe për demokracinë, pa përpjekje për dhunë, pa ngritje të tensioneve dhe pa përdorim të gjuhës së urrejtjes. Në ndërkohë, Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar se janë arrestuar edhe 5 persona të tjerë për shkak të hedhjes së sendeve të forta në objektin e kuvendit dhe për shkak të tentativës për largimin e rrethojës mbrojtëse para ndërtesës së kuvendit. Nga MPB thonë se pas plotësimit të dokumentacionit do të pasojnë parashtresat e duhura.